Të gjitha xhilerët që janë gatetova për të kryer kushtin e 5 të fesë myslimane në Mekë dhe Medinë janë shëndosh dhe mirë. Këtë e ka konfirmuar muftiu i muftinisë tetovës Tjani Nesimi, i cili për televizionin Koha është shprehur se janë në kontakt të vazhdueshëm me haxhilerët dhe të njëjtit janë shëndosh dhe mirë. Kemi haxhi nga tetova 186 është numri i haxhinve bashkë me mjekët dhe hoxhallarët që janë nga muftinia jonë. Nërsa nga gjithë Maqedonia janë 720 haxhi, ne në çdo moment jemi në kontakt me kolegët tanë, me hoxhallarët tanë, me haxhilerët, me familjarët tanë. Besoj që edhe familjarët e haxhive kanë kontakt tash falë teknologjisë së shpejt mediatike që i ofron njeriu të lajmin. Të gjithë haxhit janë mirë, e shëndosh, ata janë në Mekë dhe tash përgatiten për të kryer obligimet kryesore të haxhit, që është Arafati dhe kthimi nga Arafati dhe në Bajramit për Tavafin dhe kështu me radhë, dhe pasi të kryen haxhin në Mekë, ata do të kalojnë në Medinë për të falë 40 namaze që është sunnet për çdo njeri në jetën e tij të falë në xhamin e pejgamberit alayhis salatu vesselam. Shukur Zotit, alhamdulillah, haxhit i kemi shumë mirë, janë shumë të kënaqur, na vijnë lajme të mira, ata kur janë mirë ne ndjehemi shumë mirë dhe familjarët e tyre do të jenë të lumtur që haxhit tanë janë rahat dhe mirë. Inshallah Zoti ua bën kabul duat, lutjet, haxhin, Zoti razi qoftë me të gjithë njerëzit tanë të cilët janë të orientuar gjithmonë për të bërë mirë vetes, institucioneve dhe shoqërisë në përgjithësi. Ndryshe numri i pelegrinëve musliman nga Maqedonia që kanë udhëtuar për të kryer haxhin këtë vit është 720.